Apoi si eroi, rolin e inspektorit të lagjës, ai është bashkëqytetar, pavarësisht se është i veshur me gjyrën blu, pavarësisht se i përket një komunitetit të policisë, ai duhet të jetojë me halla dhe shqetësime dhe probleme që ata kanë. Ka burimet e veta të informacionit dhe është ky ai që duhet të evidencojë. E para dhe e dyta, duhet të jemi ne të gjithë së bashku, mos të eshtim. Se jemi dhe ne qytetarë, se jo çdo gjë mund ta kërkosh nga policia. Qytetari ka besim tek policia, ka komshiun, që nuk e denoncon. Ka pra, ka numra të cilat mbajnë anonim, ka numra që mbajnë anonim sot. Dhe qytetari të mos të eshti, mos presim reagimin kur ndodh fakti. Çdo dyshim ose çdo ngjarje që perceptohet si e tillë dhe që duhet kallëzuar, duhet kallëzuar më njëherë sepse nëse do të vi rada aty komshiut, aty fëmijës në shkallë, në ascensor, nëse do kesh një manjak seksual e të hipën fëmia, mirë ata që kanë në përlagje. Po i vin turp, e kam komshi, e kam kushurisht, vend i vogël jemi. Ndërkohë që ndaj krimit nuk ka eshtje. Nuk duhet të eshim ndaj krimit. Okay. Ne kemi mbushur burgjet sot, i kemi plot.